Ndi do të shkojmë në pamje drejt për drejta nga Selieri Themelimit, Klevis Balliu, koordinatori rajonali Tiranës, në një deklarat për mediat. Bëhet pronari shoqërisë Trade and Construction Group SHPK, si shtregojnë dhe dokumentat pas meje. Pasi bashorti i shefes, bëhet pronar, ky subjekt nga gusht 2023 deri prill 2024, është palur fitues dhe ka lidhur kontrata çuditërisht, vetëm në institucionet ku punon bashortja e ti, në vlerën totale 580 milion lek të vjetra, nga këto dy kontrata me Tirana Parking dhe 5 kontrata të tjera me agjencinë e parqeve të rekreacionit. Si gjithmonë, procedurat korruptive të Erion Beliaj të zhvilluara totalisht në mungesë konkurrence dhe si gjithmonë në limitet e fondit për të zhvatur maksimalisht paratë e taksa paguesve të Tiranës. Sipas Veliajt, të gjithë drejtuesit e emëruar prej tij han fiq pas shpinës së tij, por e vërteta është se ata paratë i ndajnë me shefin e tyre, kryetarin e organizatës kriminale 5D Lali Djeksi. Faleminderit. Ndoshëm këtë denoncim të Klevis Balliut, koordinatori rajonali Tiranës në Selinë e Rithemelimit, do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.